Nuk ka reforma pa kosto shoqërore. Për zëvendës ministrin e jashtëm Selim Bilortaja, arsyet që detyrojnë shqiptarët të kërkojnë azil janë të ndryshme, ku njëra prej tyre lidhet me reformat e forta të qeverisë, të cilat prodhojnë kosto afatshkurtra, siç është edhe fenomeni i ikjes së njerëzve. Në vështrimin tim gjithmonë, këtu nuk duhet ngarkoj ministrinë, që edhe reformat e forta dhe të guximshme që po ndërmerr qeveria shqiptare, patjetër prodhojnë kosto. Kush mendon që ato nuk prodhojnë kosto afatshkurtë, nuk mendoj se i afrohet të vërtetës. Ato prodhojnë kosto afatshkurtër për hir të stabilitetit dhe arritjeve dhe krijimit të një situate afatgjatë. Në rolin e opozitarit, demokrati Aldo Bumçi akuzoi qeverinë se përveç thellimit të varfërisë në vend, nuk ka marrë asnjë mas për të parandaluar fluksin e azilkërkuesve shqiptarë. Çfarë ka bërë puna juaj propaganduese apo luftimi i rrjeteve kriminale? Se është një rrugë e njohur publike se nga kalojnë emigrantët. Por nuk janë këto shkaku. Se po të ishte informimi, mbas 2 vjetësh duhet ishin të informuar. Dhe me këto mundësi që keni me rrjetet mediatike, nuk besoj se kryeministrit ton i mungon mundësia për të shprehur media. Drejtari i medias e ka të hapur. Por Shqipëria nuk është vend që vetëm prodhon azilkërkues. Valja e refugjatëve sirian me shumë gjasa mund të prek vendin ton. Dhe me ardhjen e dimrit, që e vështirëson qëndrimin për një kohë gjatë në rrugët tranzit, Shqipëria të ketë një fluks të shtuar. Në raportimin para Komisionit Parlamentar të Jashtëm, ku kamerat u detyruan të pozicionoheshin pas një gardhi të vendosur Ishtazi, numri 2 i Ministrisë së Jashtme tha se qeveria shqiptare ka hartuar një plan emergjence. Ky plan përmban të gjithë elementët, ose tenton të mbulojë të gjithë elementët potencial të nevojës potenciale për të adresuar fluksin e rritur të refugjatëve. Që nga aspektet logjistike deri tek aspektet e menaxhimit njerëzor, aspektet financiare e kështu me radhë. Së dyti janë përcaktuar me drejtoritë e përgjithshme të prefekturave vendet më të mundshme, më të përshtatshme se ku mund të ngrihen qendrat pritëse, kryesisht në jug të vendit dhe në lindje. Miliona refugjat kryesisht nga Siria, por edhe nga vende të tjera si Afganistani dhe Iraku, janë drejtuar vendeve të Bashkimit Evropian, i cili e konsideron këtë situatë si një ndër sfidat kryesore për të zgjidhur.